shkruan Emin Azemi. Brenda 2 ditve në Serbi u vran afro 20 veta, jo në ndonjë fush betejë për të mbrojtur vendin nga ndonjë agresion i jashtëm, apo pragun e shtëpis nga ndonjë hajnë ordiner, por në një hapësirë socio-psikologjike ku rënjët e krimit janë më thellë se sa duke në shikim të parë. Hetimet e ulësishme do të nxjerri në pa detajet e këtyre vrasjeve makabre, ndërkohë që analiza e debatet të shumta janë hapur mbi motivet, pistat dhe shkaqet e mundshme që sollën këto tragjedi. Patje edhe ndonjë zë dashake që ta se kjo situatë horrori mund t'i leverdis pikërisht të regjimit të Vučić për të defokusuar vëmendjen e opinionit serb kundrejt Kosovës, çështja së cilës duhet të merret epilog, duke hequr dorë nga egoja iracionale e mosdorëzimit të djepit të Serbisë në duart e shqiptarve. Paralelisht me këto analiza e hamendësime të tjera, tani për tani sigurt është vetëm një fakt. Në shoqërinë serbe ka armë bollëk dhe nuk ka kurfar kontrolli, apo mbikëqyrje menaxhuese ndaj këtij arsenali privat armatimi. Sipas vlerësimeve të projektit studimor të Zvicrës, Small Arms Survey nga viti 2018, Serbia sa i përket armatimit të popullsisë civile, zë vendin e tretë në mbar botën, pas Jemenit dhe SBA-s. Sipas këtij studimi, raporti është ndër 100 banor, ka 39.1 armë të leta, sipas vlerësimeve të tjera pothuajse po kaq armë ndodhe në posedim ilegal, deklaron për Deutsche Welle Predrag Petrović, drejtori i studimeve në qendrën e Beogradit për politikën e sigurisë, BCBP. Sipas të dhënave zyrtare të policisë serbe nga viti 2021, në Serbi ka pasur 920.000 armë, ndërkohë janë dorëzuar 50.000 deri në 60.000 cop. Është e tepër të flitet se çfarë pasojë është prodhojnë këto situata, kur popullata është armatosur deri në dhëmb, aq më tepër kur kjo popullat ndodhet në Serbi, e cila për çdo ditë është e trajnuar psikologjikisht dhe shpirtërisht nga politikanët e tyre për ndonjë marshim apokaliptik në Kosovë. Kësaj radhe nuk ndodhi kurfar marshimi drejt Kosovës. Klumbat fatkeq kësaj radhe goditën vetë shoqërinë e kalbur serbe, e cila një kohë gjatë ishte edukuar me mitin për Kosovën si djepi i Serbisë, e cila një ditë sërish duhet të ripushtohet. Por si çdo mit, edhe miti serb për Kosovën po paguan faturën e revanshit historik, sepse nuk po arrin të menaxhohet në kufit racional të sjelljeve normale civilizuese, aq më tepër kur elita aktuale politike serbe nuk po arrin të arsyetojnë narrativin e vetë brumosur në opinionin publik për rikthimin triumfal në Kosovë. Kësaj radhe në Kosovë arriti të rikthehet vetëm jehona e fiaskos morale e politike serbe, e cila pa mjaftueshmërinë e saj për gjykuar të keqen brenda vetes, po është ndërron në një demiurg të përbindshëm të vetazgjësimit. Vetëm tani kur ndodhen këto dy tragjedi, e kuptuam se politika e Beogradit gjatë kohës e paska ushqyer shoqërinë serbe me krenarim false, që sjell arma e përdorur vende pa vend. Edhe në vendet më të zhvilluara, popullata civile mban armë nëpër shtëpi, pra atje shteti është më i fuqishëm se çfarëdo lloj vetmburrje që vjen nga arma. Vetëm tani e kuptuam se politika serbe, edhe atëherë kur bëhet sikur e ka humbur luftën, sërish mendon për luftra të reja duke toleruar armatosjen e popullatës, e cila një ditë do të hidhet sërish në istikamet e turpshme të mësymjes drejt Kosovës. Por jo, kuajtë e apokalipsës kësaj radhe po përtypin një tajgji tjetër që kishin gatuar gjatë kohës babalarët serb të veçkatrimit. Dy masakrat që ndodhën ditë më parë në Serbi mund ta kenë burimin edhe në mallkimin e nënave të Kosovës, që fëmijët u therën nga bajonetat e forcave pushtuese serbe. Më mirë se shqiptarët, askush tjetër nuk do ta kuptoj dhembjen që shkakton vrasja e pafajshme. Askush më mirë se nënat kosovare nuk i kuptoj nënat e viktimave të vrarë ditë më parë në Serbi, sepse edhe sot në Kosovë vazhdojnë të përkujtohen me lotë pikëllim për vjetorët e masakrave serbe mbi popullatën e pambrojtur shqiptare. Kush më mirë se kosovarët do ta kuptonin tmerrin që mbjell mbreshëria e plumbave të shkrepur mbi një trup njeriu të strukur me duar mbi kokë. Dhe ndodhi ajo që as në skenarët më të tmerrshëm të filmave horror nuk do të vizualizoheshin episodet e krimeve të dyfishta pas përpjekjeve të forcave serbe për të fshehur gjurmët e krimit, qoftë duke i djegur kufomat e shqiptarve, qoftë duke i zhvendosur ato në disa gropa misterioze në Serbi. Raporti me armët i shqiptarve dhe serbve është krejt i ndryshëm dhe për shumë çka i ndërtuar mbi parametra të pakrahasueshëm. Pas qershorit të 99-s, shoqëria kosovare filloi të çmilitarizohet si pasojë e instalimit të administratës politike ushtarake ndërkombëtare. Shqiptarët armën filluan ta konsiderojnë më tepër si trofe të sentimenteve të së kaluarës, për të treguar edhe ndonjë budallëk krismash në prodhat e tymosura të mbushura plot me micokola të vonuar para avujve të çajit rus, sesa instrumenteve të një krenarie të humbur që po kërkonte të kompensohej në paqe. Në anën tjetër, Serbia në Kumanov u gjunjëzuaj me këto ushfry edhe krenaria e pompuar serbe në përbetejat qyqare me fëmije gra të Kosovës, me çka u bën të panevojshme dhe për përdorime muzeale edhe armët që deri para një kohe kishin mbjell vdekje e genocid mbi popullatën e Kosovës. Dy procese paralele të kundërta që ndodhën në Kosovë dhe në Serbi
E kishin pikërisht qasjen e ndryshme ndaj armëve. Dorëzimi i armëve pas një lufte të lavdishme që ndodhi në Kosovë u bë me marrëveshje me miqtë aleatët që ndihmuan në çlirimin e vendit, ndërkohë që Serbia vazhdoi të armatoset edhe privatisht, edhe zyrtarisht. E gjithë kjo çmenduri militariste ndodhi madje edhe para syve të Brukselit dhe përjedhoi, bëhet çuditërisht, e toleroi regjimin e Vučić që mendimin e Putinit të rivalizojë një far kundërpeshe geostrategjik kundrejt NATO-s në fushën e armatimit ruse e kinez. Askush nuk mund ta di saktësisht epilogun e gjithë këtij tifozlloku serb, ndaj sportit të rrezikshëm që sjell armatosja ilegale, por ajo që është e sigurt, ndërlidhet pikërisht me karakterin dhe etimologjinë sociopolitike të një shoqërie, e cila vazhdon të jetojë në një botë paralele, ku gjithçka jashtë saj është armiqësore, kundër së cilës duhet luftuar me të gjitha mjetet dhe metodat. Megjithatë, armiku më i madh i kësaj shoqërie nuk është askush jashtë kësaj bote, pos pasioneve që janë mbrumosur thellë në mendsinë mesjetare serbe për të zaptuar liri dhe hapësirat e popujve të tjerë. Derisa të mos lirohen nga ky pasion, serbët do ta kenë vështirë ta kuptojnë se mos distancimi nga mendësia kriminale sjell edhe tragjedi të tjera në shoqëri, sepse fundja Zoti nuk është mace që të grith. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.